Policia rrugore Durrësit bën me dije se ka shtuar masat me qëllim parandalimin e aksidenteve, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë javës që lan pas nga efektivët e policisë rrugore janë arrestuar 4 drejtues mjetesh për veprën penale, drejtimi i automjeteve në mënyrë të parregullt. Gjithashtu, janë pezulluar 16 leje drejtimi, nga të cilat 8 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit dhe 8 të tjera për drejtim mjeti me shpejtësi të normës së lejuar. Shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur edhe 1278 masa administrative. Konkretisht, 267 për parakalime të gabuara, 114 për përdorim të aparatëve telefonik, 198 për mos përdorim të ripit të sigurimit, 8 për përdorim të pijeve alkolike, 202 për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 7 për shpejtësim mbi normën e lejuar, 6 për mungesë të siguracionit të mjetit, 12 për mos vendosjen e kaskës mbrojtëse dhe 464 masa administrative për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor.